mund të flas me detaje në lidhje me qarkun vlor, por nga informacionet që kam, pothuajse situata siç do flas pak më pas, është e njëjta në të gjithë Shqipërinë. Konkretisht për qarkun vlor, mund të them që procesi ka përfunduar në lidhje me ristrukturimin në degën e Selenicës. Në degët e Vlorës, Himarës, Sarandës edhe Delvinës është në përfundim. Pjesa e shumë pritur nga gjithë demokratët, sidomos në këto deg, është pjesa më e rëndësishme në tosha, është procesi ka vajtur shumë mirë, ka patur një gjithë përfshirje të jashtëzakonshme, do tosha. Me individ të caktuar që përbën një numër jashtëzakonisht të vogël, nuk, për arsye të tyre nuk kanë marrë pjesë në këtë proces deri në këto momente, por kam besimin se kjo javë, duke qenë se është java, po themi, përmbyllëse gjithë procesit, e fazës parë të procesit, besoj se nga informacionin që kam, nga kontakte që kam bërë, takimin që kam kryer me këta antar partije, kam bindjen se deri në fund procesit do të përfshihen dhe do të bëhen pjesë e procesit duke marrë dhe nga kesën e nevojshme që do i delegoj antarësia se cilit për tyre. Mund të them që është një proces që po shkon mirë, sidomos në basë rezultatit zgjedhjeve të pjeshme të 6 marsit. Kemi një rritje të theksuar të entuziazmit edhe besoj kjo vjetre në gjitha degët, jo thjesht në degët e qarkut vlorë.